Po, duhet të sqarohet diçka për teleshikuesit e emisionit. Lajmi i parë që është publikuar në media ka qenë një insert nga një emision i cili është transmetuar mbrëmë në televizionin zviceran frankofon. Është televizioni zyrtar RTS-i, domethënë, që e nxori në tërësi emisionin. Në këtë emision nuk është deklarata e Dick Martit, ajo që ndronë në bazë të kërstimit. Për kundrazi, thuhet në mënyrë të qartë se shërbimi sekret i Zvicrës ka pas informacione të sigurta dhe këto informacione ekipi televiziv i Zvicrës i ka të dëshmuara në bazë të dokumentit që i ka dorëzuar Ministria Publike e Zvicrës, në të cilën shihet në mënyrë të qartë se një operacion kriminal për vrasjen e Dick Martit është përgatitur me kriminal të rangut të lartë në Serbi. Ata janë formuar në Serbi nga shërbimi sekret. Armët kanë hyrë në 10 orë në Zvicër, kanë ardhur në muajin 10 orë të vitit 2020 dhe pas kësaj, kur marrin për të sigurojnë tërësisht sigurinë e Dick Martit, atë ditë zbarkojnë në shtëpinë e Dick Martit njësitë speciale, edhe vendosen aty me tërë armatimin, janë të armatosur deri në dhëmë, madje kanë pas edhe granata dore. Kanë ndetë pandërpre për 4 muaj e gjysmë në bodrumet e shtëpisë e Dick Martit, që në këtë emision dokumentar nxirret edhe bodrumi ku kanë qenë. Më thënë, tërë një shtetë është marrë me sigurin e Dick Martit, sepse serioziteti ka qenë deri në shkallë, dhe kur këtu ka një shkallë rezikshmërie që shkon nga 1 deri në 5, rezikshmëria në këtë rast ka qenë e shkallës 5, dhe pas 16 muajsh, sot rezikshmëria e Dick Martit është zbrit vetëm për një shkallë, ende është në shkallën e 4-të. Tërë një aparat shtetënor ka vu në dispozicion mjetet e jashtëzakonshme për me embrojt. Pardje ka qenë në media, mbrëm ka qenë emisioni komplet, edhe sot në lajmet kryesore përsëri është transmitu. Pra ka një efekt të jashtëzakonshëm, sepse shpërfaqet funksionimi i një aparati kriminal të një shteti terroristi cili nuk gjen asnjë mjet për të njollosur kundërshtarët e vetë. Tekstualisht Dick Marti e thot qartë, kur ka ndëgjuh për herë të parë, një gjënë të tjilë kam mendu se bëhet shaka me mu. Pas të thot, kur më kanë të regu, kam mendu që prapa kësaj do të qëndroj shqiptarët. Dhe befasia më madhe e ti është, kur a i thot mënyrë të qartë, se vjen, dhe më thonë, nga shërbimi sekret i servis që nuk e ka prit. A i nuk e ka prit, sepse i ka bë shërbimet të jeshtë zakonshme këti shërbimi, duke vu emnin dhe mbi emnin e vetë, mbi një raport që nuk ka qenë i përpiluar pe ti. Raporti ka qenë i përpiluar nga shërbimi sekret i Serbis, për ndër dhe shta të saksoj edhe diçka tjetër, Leo. Tha që autorë shqiptarë në Kosovë, në Kosovë kanë pretendu për lidhjet e Dick Martit me shërbimin sekret. Nuk ka kurfar pretendimi. Është pikërisht Milan Protiqi, ambasadori i Serbis në Bern, i cili në emision special, se ka shkruen edhe në librin e vetë në Adveon e William Tellit, thot qartë, thot ja kam dorëzuar të gjitha materialet Dick Martit, ja është dorëzuar në gjuhën angleze, i e refuzon, thot nuk lexoj në gjuhën e armiqve të mi, se anglishtën e konsideron si gjuhën e amerikanëve dhe nga këndvështrimi anti-amerikanizmi ti, është verbu dheri në shkallësa nuk lexon as në gjuhën angleze, ja kam përkthy në gjuhën frange, në më thamë, në tërsi, a i nuk ka ba as gjën, se edhe në librin ti mashtrimi math, unë nëzjeri plagiaturën e ti, sepse a i nuk ban praktikisht asë një zbulim, a i vetëm e ven firmos dhe praktikisht kur flitet në media shpeshat gjuhën e pastrimit të krimeve, ky ka spastruar një raport të sajuar nga shërbimi sekret sërbë. Pra ndër nuk ka kurfar pretendimi, po provat jenë të pak kontestushme se a i i cili, dhe më thanë, i ka shërby deri në shkallë, shërbimi sekret sërbë është mundu për mes eliminimit fizik të ti, sepse edhe një detaj, Leon, në këtë emision thot janë angazhu njerës të cilët
në mënyrën më të lartë profesionale kryjnë vrasjen dhe humbin gjurmët. Duke mos lënë gjurmë, të gjithë do të mendonin se vrasja është kryer nga shqiptarët, sepse përkon me periudhën një muaj pas arrestimit të krerëve kryesor të ushtrisë shqiptare të Kosovës.